إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Falënderimi takon Allahut subhanahu wa ta'ala, i cili na krijoi, na udhëzoi, na dhuroi dritën e tij dhe falënderimi i takon atij për çdo mirësi që na ka dhënë në këtë jetë. Salavatet më të mira i përkasin profetit ton sallallahu alaihi wasallam, familjes dhe shokëve të tij. Të nderuar besimtarë, qëllimi i vetëm dhe madhështor për të cilin Allahu i madhëruar e ka krijuar njeriu dhe e ka sjell në këtë jetë është që ta adhuroj ky njeri Allahun e madhëruar, ta adhuroj Allahun e madhëruar të vetëm, duke mos i shoqëruar atij asnjë në adhurim, sepse ai në të vërtetë është i vetëm, i vetmi krijues, i vetmi furnizues, i vetmi lëvizës i çdo gjëje në univers. Për këtë arsye ai është i vetmi i cili meriton të adhurohet. Dhe kjo ide quhet në gjuhën arabe at-tauhid, njësim. At-tauhid në gjuhën arabe kuptimi i saj vjen nga fjala wahada yuhidu, do të thotë që ta bësh diçka një. Edhe ky si term që përdoret në fenë islame, kuptimi i tij është që ta njësosh Allahun e madhëruar në atë gjë e cila i përket vetëm atij. Domethënë ajo gjë e cila i përket vetëm Allahut madhëruar, ti ja dedikosh vetëm atij. Qoftë kjo në besimin tënd ose në veprat e tua. Prandaj ka thënë Ibn Qayyim, tauhidi, në të cilin kanë ftuar të gjithë profetët dhe rreth të cilit rrotullohen tematikat e librave qiellor që ka zbritur Allahu, është dy lloje ky tauhid. Lloji i parë është tauhidi i njohjes dhe i pranimit, dhe lloji i dytë është tauhidi i kërkimit dhe i synimit. Lloji i parë është tauhidi i njohjes, që ta besosh me zemër njësimin e Allahut, me të gjithë detajet që kanë ardhur në Kur'an dhe Sunet. Edhe lloji i dytë është ta adhurosh Allahun e madhëruar të vetëm, sipas të gjitha detajeve që janë treguar në Kur'an dhe në Sunet. Tauhidi është gjëja më e rëndësishme për njeriu në këtë jetë. Dhe ai është shkaku i fitores, shkaku më kryesor dhe thelbësor i fitores i njeriu në këtë botë dhe në botën tjetër. Allahu i madhëruar ka zbritur Kur'anin dhe ai gjithi flet rreth tauhidit. I gjithi Kur'anit i tërë nga ajeti i parë deri në ajetin e fundit ai flet për tauhidin. Ka thënë Ibn Qayyim, Kur'ani
tregon disa gjëra thotë. Ai thotë ose tregon për Allahun e Madhëruar, për emrat e tij, për cilësitë e tij, për veprat e tij, për fjalët e tij, dhe kjo në të vërtetë është tauhid. Ose i fton njerëzit për ta adhuruar atë të vetëm pa i bërë atij shok, dhe i fton ata që të largohen nga çdo gjë që adhurohet përveç tij, dhe kjo është tauhid gjithashtu. Ose i urdhëron njerëzit Kur'ani edhe i ndalon ata dhe i detyron me kuptimin që ua bën detyrë atyre bindjen ndaj Allahut subhanahu wa taala, ndaj urdhrave të tij. Dhe kjo është pjesë e tauhidit dhe janë haku i tauhidit. Sepse tauhidi në të vërtetë, kjo është fjalime. Tauhidi në të vërtetë është ta adhurosh Allahun vetëm. Edhe urdhët që janë Kur'an janë adhurimet që ka urdhëruar Allahu i Madhuar që besimtarët i bëjnë. Dhe adhurimi është koncept i përgjithshëm që do vi shpjegimi i tij pak më poshtë. Kështu që çdo urdhë që ka dhënë Allahu i Madhuar në Kur'an, zbatimi i tij në të vërtetë është pjesë e tauhidit, dhe çdo ndalesë që ka ndaluar Allahu i Madhuar dhe që e ka ndaluar profeti sallallahu alaihi wasallam në hadithe të sakta, largimi prej saj, para se ndalesë do thotë në të vërtetë është plotësim i tauhidit. Gjithashtu thotë Ibn Qayyim, Kurani flet ose lajme tregon për Allahun, ose urdhër dhe ndalesa, dhe e treta ose tregon se çfarë nderimi i ka bërë Allahu i Madhëruar ndjekësve të këtë rrugës së vërtetë dhe atyre të cilët e ndjekin tauhidin dhe zbatojnë tauhidin. Ka treguar Kurani se çfarë ka bërë Allahu me ta në dynja, me këta njerëz që ndojnë tauhidin, si ka qenë përfundimi i tyre. Si tregon Allahu i Madhëruar shumë ajete, thotë wala aqibatu lil muttaqin, përfundimi është për të devotshëm, dhe tregon në shumë sure gjithashtu përfundimin e profetëve dhe përfundimin e popujve të cilët i kundërshton ta profet. Thotë që Allahu i Madhëruar ka treguar në Kur'an për ata që ndjekin tauhidin, çfarë ka bërë Allahu me ta në dynja, nderimi që ka dhënë atyre Allahu në dynja dhe në ahiret, dhe shpërblimi që ka dhënë Allahu i Madhëruar për tauhidin. Ose tregon Kur'ani lajmet atyre njerëzve të cilët i kanë bërë shok Allahut Madhëruar. Çfarë ka bërë Allahu me ta në dynja? Çfarë ndeshkimi u ka hedhur atyre Allahu subhanahu wa taala në dynja dhe në ahiret? Kështu që thotë Ibn Qayyim, kështu që Kur'ani i gjithë i flet rreth tauhidit, rreth rregullave të tij, detyrave të tauhidit, shpërblimi që ka ai që zbaton atë, edhe ndeshkimin që ka ai që e le atë. Kështu që gjithë Kur'ani e flet rreth tauhidit. Prandaj, nëse do pyetim do themi kush është tematika e Kur'anit. Ideja e përgjithshme e Kur'anit do themi që Kur'ani flet për tauhidin. Edhe kjo ide tregon që gjëja më e rëndësishme për njeriu që ai të fitojë tek Allahu i Madhëruar kënaqësinë e tij është tauhidi. Po qëse njeriu nuk e ka atë, ai është prej të humburve në këtë jetë dhe prej të shkatërruarve në botën tjetër tek Allahu i Madhëruar, prej atyre të cilët do marrin dëshkimin e tij. Gjithashtu Allahu i Madhëruar na ka treguar në Kur'an që qëllimi për të cilin Allahu i ka sjell njerëz në këtë jetë është që ata ta adhurojnë atë. Wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun. Nuk i krijova gjindet dhe njerëzit vetëm se që të më adhurojnë. Ma uridu minhum min rizqi wa ma uridu yut'imun. Nuk dua për tyre rizq, thot Allahu i Madhëruar, dhe nuk dua që të më ushqejnë. Inna Allaha huwa ar-razzaqu dhul quwwati al-matin. Allahu është furnizuesi dhe i plot fuqishëm. Që Allahu subhanahu wa taala është në vërtetë ai i cili i furnizon krijesat. Prandaj Allahu i Madhëruar të ka krijuar o njeri për ta adhuruar atë dhe ka krijuar për ty çdo gjë. Prandaj ti prekupohu me atë gjë, prekupohu me qëllimin për cilin ka krijuar, të ka krijuar dhe mos u prekupo me atë gjë të cilën ai ka krijuar në vërtet për ty. Nuk është tu qëllimi që njeriu mos folë për dynjan. Por tu qëllimi është se shumica e njerëzve i kanë dhënë përparësi dynjas dhe e kanë harruar adhurimin e Allahut dhe kanë rënë në shokvënie duke kuptuar ose duke mos e kuptuar. Edhe çështja e shirkut sa madhështore është, aq edhe e panjohur është për shumicën dërmuese të njerëzve. Sa njerëz të cilët pretendojnë se janë musliman, ata e kanë lënë tauhidin në të vërtetë dhe kanë rënë në shirk. Sa grupe njerëzish. Prandaj dhe profeti sallallahu alaihi wasallam ka treguar dhe ka thënë që ummeti do ndahet në 73 grupe. 72 do jenë në zjarr. Do jenë zjarr pse?
Një prej arsyeve kryesore që do kenë shumica e tyre ose pjesë dërmuese e këtyre grupeve kush është që ata e larguar nga tauhidi. Një larguar nga besimi i vërtet dhe kanë rënë në shokvënie. Edhe kjo është çështje më madhështore për cilën Allahu i Madhëruar ka krijuar krijesat, edhe ata nuk janë duke e kryer ata. Prandaj shikoje veten tënde o musliman, ku je? A je ti duke e kryer adhurimin e Allahut siç duhet apo jo? Një kohë që fjala adhurim nuk do të thotë thjesht një të falë dhe ta gjëroj. Përkundazi adhurimi është një term i përgjithshëm që përfshin çdo gjë që e do Allahu i Madhëruar dhe është i kënaqur me të. Qoftë kjo gjë fjalë apo vepra, qofshin fjalë dhe vepra që thuhen me gojë dhe vepra që veprohen me gjymtyr, apo fjalë dhe vepra të cilat veprohen me zemër. Të gjitha këto përfshin adhurimin. Edhe për të gjitha këto njeriu është urdhëruar që t'ia përkushtojë Allahu subhanahu wa taala, i cili ka krijuar dhe ka sjellë të jetë për këto. Që jetën e tij të përkushtojë Allahut, qul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Thuaj namazim, kurbanim, madje edhe të dy apo jeta ime dhe vdekja ime janë vetëm për Allahun, Zotin e botrave. Ky është tauhidi i vërtet o njerëz. Ky është tauhidi i vërtet o vëllezër. Tauhidi në cilin kanë ftuar të gjithë profetët. Allahu subhanahu wa taala i solli njerëzit në këtë jetë që ta adhurojnë ata. Dhe nuk i solli ata në këtë jetë që ata të adhurojnë dynjan, por shumica e njerëzve janë larguar nga tauhidi i vërtet dhe kanë shkuar tek adhurimi i dynjas dhe çdo gjë që është përreth saj. Transmeton Imam Muslimi nga Enes ibn Malik radhiyallahu anhu se profeti sallallahu alaihi wasallam ka thënë: do t'i thotë Allahu i Madhëruar personit i cili do ketë dënimin më të lehtë në xhehenem, i thotë, po sikur thotë të kishe ti dynjan dhe çka brenda saj dhe si ajo të gjithë, thotë. A do ta jepi atë thotë për të shpëtuar nga ky dënim në cilin ti je dhe ky ka dënim më të lehtë. Thotë, po Zot. Dhe i thotë Allahu i Madhëruar, të kam kërkuar diçka më të lehtë se kjo, që kur ti ishe në kurrizin e babës tënd Ademit. Thotë që të mos më bësh mua shok, por ti thotë kam ngule në këtë pikë dhe u tregova kokfor dhe më bëre shok. Transmeton Muslimi këtë hadith, hadithi është më së saktë. Ky hadith tregon që çështja e tauhidit nuk është e vështirë. Nuk ka nevojë të japësh para, domethënë që ti ta adhurosh Allahun. Kur vjen xhamia dhuron Allahu, nuk jep para. Siç jep njeriu në klub, kur shkon në klub të dapi lek. Nuk kërkon njëri lek me zor. Po qëse ti dëshiron të japësh para Allahun, jep para Allahun vetëm me dëshirën tënde. Allahu nuk ka nevojë as për ty, as për mua, as për njeri. Dhe nëse ti jep në të vërtetë njeri, jep vetëm për veten tënde dhe pas kënd tjetër. Edhe për ahiretin tënd. Në një kohë që ato që ti jep në vende të tjera i jep edhe ato shkatërrohen të botë, kurse këtu i jep edhe i ke tek Allahu të shumë fishuara. Të shumë fishuara tek Allahu subhanahu wa taala. Gjithashtu kuptohet për këtë hadithi që Allahu i Madhëruar vetëm një gjë vetëm i ka kërkuar njeriu. Mos mbej shok, që të shpëtosh, që të fitosh ti për veten tënde. Dhe kjo tregon që ky është qëllimi kryesor për cilin njeriu ekziston këtë jetë, që të mos i bëj shok Allahu subhanahu wa taala. Shumë pamjen e jashtme duket diçka e thjeshtë, e lehtë. Dhe me të vërtetë ajo është e lehtë, por për atë person të cili ja lehtëson Allahu i Madhëruar. Sepse realiteti ka treguar që edhe pse kjo çështje është e thjeshtë dhe e lehtë, shumica e njerëzve nuk e kanë kuptuar edhe nuk e kanë zbatuar të, përkundazi kanë rënë në shokvënie dhe i bëjnë shok Allahu subhanahu wa taala. Edhe pse një numër i madh i tyre pretendojnë se janë musliman, edhe pse një pjesë e tyre falen edhe agjërojnë me radhë. Gjithashtu një prej argumenteve që tregojnë rëndësinë që ka tauhidi është fjala Allahu subhanahu wa taala që thotë: "Wa laqad ba'athna fi kulli ummatin rasulan an i'budu Allaha wajtanibu at-taghut." Ka thënë Allahu subhanahu wa taala, ne kemi dërguar në çdo umet profet që u kanë thënë popullit tyre: adhuroni Allahun dhe largoni nga taghuti. Adhuroni Allahun dhe largoni nga taghuti. Domethënë thelbi i të gjithë thirrjeve të profetëve, të gjithë profetët, ideja në cilën kanë thirrur të ka qenë një dhe e vetme, vetëm një Zot. Vetëm Allahun adhuroni dhe mos adhuroni askën tjetër.
Edhe të gjithë urdhrat pasaj që u kanë dhënë popujve të tyre të profet, rrotulloheshin rreth kësaj ideje. Eni ibudullah, adhuroni vetëm Allahun dhe largoni nga taguti. Atë e kundërta e adhurimit të Allahut kush është? Është adhurimi i tagutit. Dhe fjala tagut në gjuhën arabe vjen nga fjala taga, që do të thotë ta teprosh, ta tejkalosh kufirin. Dhe tagut quhet ai person i cili ka tejkaluar kufirin dhe është ngritur në gradën e Zotit, në gradën e Allahut subhanahu wa taala. Ose ka ngritur ai veten e tij dhe janë bindur njerëz në këtë gjë, ose kanë ngritur të tjerët me dëshirë ose me pa dëshirën e tij. Thotë Ibn Qayyim, tagut quhet çdo person i cili e ka tejkaluar kufirin e tij në adhurim, në ndjekje ose në bindje. Në adhurim, domethënë njerëzit i nënshtrohen dhe i bëjnë sejdë atij siç duhet bërë sejdë vetëm Allahut subhanahu wa taala. Siç ndodh sot në botën islame, në shumë vende ku njerëzit adhurojnë varret dhe adhurojnë të vdekurit, duke u bërë atyre tawaf, duke u lutur atyre përveç Allahut madhëruar, në disa raste duke u bërë dhe sejdë atyre, edhe këta i gjenë dhe vendin tonë. Thot ka disa për tyre dhe shprehin qartë, lejo ti lutesh profetit, thot. Nikoj që kjo është tamam shirku të cilin e ka mohuar Allahu në Kur'an në formën më të qartë dhe e ka mohuar profeti sallallahu alaihi wasallam në hadithe më të sakta, madje edhe vetë thirrja e tij rrotullohej rreth kësaj ideje. Sot e gjen ndër musliman, ndër ata që i thonë vetë ka disa raste dalin imam falen para njerëzve. Thot dhe jo ti lutesh profetit, dhe jo Allahu subhanahu wa taala. Ti bësh dua, që dua është adhurim, t'ja dedikosh atë profetit sallallahu alaihi wasallam. Prandaj nuk duhet që ne të na mashtrojë pamje jashtë me njerëzve. Por shikoje ku janë ata në tauhidin e Allahut, ta marrësh vesh se kush janë ata dhe shikoje veten tënde, a je ti prej tyre dhe a ke rënë ti në pisllikun e tyre apo jo. Thotë Ibn Qayyim, tagut që është dhe person të cilën e tejkalon kufirin në adhurim, ose në ndjekje ose në bindje. Në ndjekje e ndjekin njerëzit atë siç duhen ndjekur urdhat e Kur'anit, dhe siç duhen ndjekur profeti sallallahu alaihi wasallam. E ndjekin hap pas hapi dhe e bëjnë të shembull siç ekziston sot tek mosbesimtarët, që ata kur e duan shumë një person, ata i quajnë të idhull. Të mosbesimtarët, qofshin ta këngëtar apo sportista e me radhë, thonë ky është idhulli im dhe shpreh me këtë lloj fjalë, ky është idhulli im dhe përpiqet ta imitoj atë në çdo lloj veprimi ose veshje ose fjalësh e me radhë. Këta në të vërtetë kanë ngritur këtë njerëz në gradën e Allahut. Edhe ky person quhet tagut. Ose thotë Ibn Qayyim, tagut është kur njerëzit i binden dikujt përveç Allahut mëdhëruar. Në atë gjë në cilën bien kundërshtim me urdhën e Allahut. Këta në të vërtetë e kanë ngritur në gradën e Allahut. Edhe i kanë bërë ato shok me Allahun e mëdhëruar. Edhe tagut në këtë rasti quhet çdo person i cili i urdhëron njerëzit për t'u bindur atij dhe jo urdhrat e Allahut. Në kundërshtim me urdhat e Allahut mëdhëruar. Ai e di që Allahu mëdhëruar e ka bërë kamatën haram dhe u thot njerëzve kamata është halal dhe unë urdhëroj juve të gjithëve që ta jepni dhe ta merrni kamatën. Ky, nëse i urdhëron njerëzit dhe i detyron për të lloj gjëje, ai quhet tagut. Edhe detyra e muslimanit është në këtë lloj rasti të bëjë atë që kanë bërë të gjithë profetët, që ta mohojë ata. Thot unë të kam mohuar ty edhe shokvënin tënde, edhe detyra që kam unë është ti binde vetëm Allahu subhanahu wa taala, sepse ai është Zoti i botrave. Dhe ai është i cili më ka krijuar mua. Gjithashtu tauhidi është detyra e parë që i ka vendosur Allahu i madhëruar njeriu në këtë jetë. Thot Allahu subhanahu wa ta'ala, wa qadha rabbuka alla ta'budu illa iyyahu bil walidayni ihsana. Thot ka urdhëruar dhe ka vendosur Zoti jot që të mos adhuroni askën tjetër përveç tij, me kuptimin e plotë të fjalës adhurim dhe jo me kuptimin e ngushtë. Dhe të sillni mirë me prindrit. Urdhri i parë është adhurimi i Allahut subhanahu wa ta'ala. E ku e dinë sot muslimanët është adhurimi i Allahut në të vërtetë? Dhe e them të lëgjeje duke njohtur realitetin në cilin ne jetojmë sot. E ku e din muslimanët që është sot adhurimi i Allahut? Shumë prej tyre kanë rënë të kundërtën e adhurimit të Allahut, duke menduar se ata janë të mirë dhe ata mendojnë se janë rrugë të drejtë, por
kur të zbulohet perdja, kanë për të kuptuar ai kishin hyrë gomarët apo kalit. Gjithashtu ka thënë Allahu subhanahu wa taala: "Qul ta'alu atlu ma harrama rabbukum alaykum alla tushriku bihi shay'a." Thuaj e jeni të tregoj unë juve se çfarë u ka bërë juve Zoti haram. Po t'ua ka bërë haram t'i bëni atë shok. Do ky është harami i parë dhe kundërta e parë e tauhidit, t'i bësh shok Allahu subhanahu wa taala në adhurim, ndërkohë që ai të ka krijuar. Transmetohet nga Muadhi radhiyallahu anhu, thotë isha një herë me profetin sallallahu alaihi wasallam i hyrur në gomar. Dhe më tha: "O Muadh, a e di ti kush është haku i Allahut? Haku i Allahut që u ka bërë detyrë njerëzve, edhe kush është haku i njerëzve të cilin Allah e ka bërë detyrë vetes tij?" I thash: "Allahu dhe dërguari i tij e di." Tha: "Haku i Allahut është që njerëzit ta adhurojnë atë dhe mos i bëjnë atij shok. Dhe haku i njerëzve është që Allahu i madhuar mos dënoi askënd prej tyre, të cilët nuk i bëjnë shok Allahut subhanahu wa taala." Edhe i tha Muadhi radhiyallahu anhu, profeti sallallahu alaihi wasallam: "A ti përgëzon njerëzit për këtë?" Tha: "Mos e përgëzo, se atëherë kam për t'i lënë punët e mira." Kam për të mbështetur te kjo gjë. Transmeton Buhariu dhe Muslimi. Ky hadith tregon madhështinë që ka tauhidi. Tregon që haku i parë dhe më madhështor që është haku i Allahut është tauhidi. Edhe krimi më i rëndë është e kundërt atij që është shirku. Edhe nëse njeriu e kryen atë, ai ka fituar tek Allahu i madhuar me një fitore mbas të cilës ai nuk humbet më kurrë. Edhe mbas se dikush mund mendojë që tauhidi është thjesht një njeri thotë me gojë la ilaha illallah, pastaj të bëj çfarë dojë, por kjo nuk është e vërtetë. Do vi me lejen e Allahut në hutbet ardhshme shpjegimi të tauhidit, që ta kuptojë çdo njeri për nesh tauhidi sa i thjesht është, ai dhe i paqartës për shumicën e njerëzve. Për të kuptuar çdo njeri për nesh ku ndodhet dhe kush është rruga e vërtetë që të shpëtojë, sepse Abu Bekr radhiyallahu anhu e dëgjoi profetin sallallahu alaihi wasallam një herë që po fliste për shirku dhe tha që shirku është më i fshehtë në këtë umet se sa hecja e milingonës së zezë në shkëmbin e zinë në sirën e natës. E tha: "O dërguar Allahut, atë si është shpëtimi për ti? Kur që ka që fshehtë Abu Bekri?" Domethënë, pas ka në fenë islam një shirk që është shirk i fshehtë, të cilin në mund ta bëjë njëri pa kuptuar, mbase një person mendon për veten e tij, ka mendim mirë duke vetë se është një njësues, kur tek Allahu ai nuk vlen 2 lek. Tek Allahu ai nuk përshon asgjë, sepse ai është larg tauhidit dhe pastërtisë sa adhurimin ndaj Allahut subhanahu wa taala. Për këtë arsye dhe profeti sallallahu alaihi wasallam i ka thënë Muadh mos u tregon se ata mundet që ta keq kuptojnë tauhidin, të mendojnë se tauhidi është thjesht një fjalë goje, edhe pastaj të lënë punë të mira duke menduar që tauhidi është vetëm fol me gojë dhe shpëtova. Sikurse gjen thos shumë grupe njerëzish. Sot gjen të tillë, të cilët thonë, po qëse ti beson që ka i Zot, atëherë quhesh musliman, quhesh besimtar, quhesh njësues, do të shpëtosh tek Allahu i madhëruar. Në kohë që ky person mund t'i bëjë të gjitha llojet e shirkut që ekzistojnë në dynja. Edhe megjithatë, ky për këtë quhet musliman, përderisa i pranon që ekziston një Zot. Edhe kjo është nga llojet, po e them edhe përpërsëris, kjo është një nga llojet më të këqija dhe më të shpifura të humbjes që mund të ekzistojë. Sepse kuptimi i kësaj humbje në të vërtetë është që çdo kush që bën shirk është justifikuar dhe quhet njësues, dhe kjo në të vërtetë i hap portat që shirku të përzihet me tauhidin dhe tauhidi me shirkun, dhe mos e marr vesh njeriu kur është i humbur dhe kur është i udhëzuar, edhe pastaj të bëhet për atyre të cilët do jenë të përjetshëm në xhenem. Ka thënë Allahu subhanahu wa taala në Kur'an: "Alladhina amanu wa lam yalbisu imanahum bidhulmin ulaika lahumul amnu wa hum muhtadun." Tregon Allahu më dhuar me anë të këtij ajeti që ata persona të cilët kanë besuar dhe nuk e kanë përzier imanin e tyre me padrejti, për ta do jetë siguria dhe ata janë të udhëzuar. Për ta do jetë siguria në ahiret, nuk ka frikë për ta, dhe ata janë të udhëzuar në dynja. Kush janë ta? Ata të cilët kanë besuar, domethënë kanë besuar me njëshmëri, domethënë me tauhid, nuk e kanë bërë shok Allahu më dhuruar, ky është besimi i pastër, dhe nuk e kanë përzier besimin e tyre me padrejti. Kur e dëgjuan këtë jetë shokët e profetit sallallahu alaihi wasallam,
ju duk shumë i rëndë. Dhe i thanë, o i dërguari i Allahut, kush është ai i cili nuk bën padrejti? Edhe u tha profeti sallallahu alaihi wasallam, nuk është kjo padrejtia të cilën kuptoni ju, por padrejtia është ajo që ka thënë Allahu i Madhëruar, që i ka thënë Luqmani, djalit të tij, inna shirka la dhulmun adhim. Thot shirku është padrejtia e madhe. Dhe me të vërtetë do vëzhgjet që shirku është padrejtia më e madhe që ekziston në univers. Allahu subhanahu wa taala është ai që na krijoi, ai që na furnizon. Në dorën e tij është dëmi edhe dobia, jeta dhe vdekja. Dhe çdo thërmi në univers lëviz vetëm me lejen e tij. Edhe mbas gjithë kësaj në univers adhurohet dikush tjetër përveç Allahut më dhëruar. A ka padrejti më madhe se kjo? Kur ti o njeri e quan padrejti kur dikush të merr tokën tënde sepse ajo është prona jote që ta ka dhënë Allahu për pak vjet. E ç'mund thuash kur në univers adhurohet dikush tjetër përveç atij i cili e ka krijuar, përveç atij i cili e ka krijuar vetë personi i cili adhuron dikë tjetër veç Allahut. Normalisht që kjo është padrejtia më e madhe për cilën thotë Allahu i Madhëruar, inna shirka la dhulmun adhim, shirku me vërtetë është padrejtia e madhe. Edhe ku ka thënë profeti sallallahu alajhi wasallam sahabëve, kjo është padrejtia që ka treguar Allahu ta jetë. Domethënë ata që kanë besuar dhe nuk e kanë përzier imanin e tyre me shirk. Edhe këtu nuk përmend çfarë lloj shirku është. Dhe kjo tregon që ky jetë përfshin të gjitha llojet e shirku, shirkun e madh, shirkun e vogël, shirkun e fshehtë. Ai që si ka përzier imanin e tij me asnjë prej këtyre llojeve të shirkut, për të është siguria në ahiret. Edhe sa më të madhe të ketë përqindjen e imanit të pastër njeriu, aq më të madhe ka sigurinë në ahiret. Edhe sa më të vogël të ketë përqindjen e pastërtisë së imanit njeriu, aq më e vogël është sigurinë në ahiret. Dhe sa më shumë të ketë zhytur njeriu veten e tij në shirk, në llojet e shirkut të ndryshme, aq më i pasigurt në ahiret dhe aq më pak është i udhëzuar në dynjë. Kështu që thelbi fitores njeriu varet i gjithë te tauhidi, besimi i pastër në Allahun dhe tek shpëtimi prej shirkut. Transmetohet nga Ubadah ibn Samit se profeti sallallahu alaihi wasallam ka thënë, kush dëshmon se askush nuk e meriton të adhurohet veç Allahut, dhe është i vetëm pa shok. Domethënë kush dëshmon fjalën la ilaha illallah, e cila është një fjalë që nuk është vetëm fjalë goje, dhe shpjegimi se do vi me lejen e Allahut më dhëruar. Dhe kush dëshmon se askush nuk e meriton të adhurohet vetëm Allahut më dhëruar pa shok, dhe dëshmon se Muhamedi është rob dhe i dërguari i Allahut, dhe dëshmon se Isa është rob dhe i dërguari i Allahut, dhe është fjala e tij, të cilën e ka hedhur tek Merieme dhe shpirti ka ardhur prej tij, prej Allahut më dhëruar. Edhe dëshmon që xheneti është hak, dhe dëshmon që zjarri është hak, e fut atë Allahu subhanahu wa taala në xhenet në bazë të punëve që ka bërë. Ky hadith tregon që njeriu nuk mund të shpëtojë tek Allahu i Madhëruar dhe as nuk mund të hyjë në xhenet nëse ai nuk e ka tauhidin, nëse ai nuk beson profetët, nëse nuk largohet nga shokvënia, nëse e quan Isa alayhi salatu wassalam Zot, nëse e adhuron dikë tjetër veç Allahut, nëse i lutet dikujt tjetër veç Allahut subhanahu wa taala. Gjithashtu tregon transmetohet nga Itban ibn Malik se profeti sallallahu alaihi wasallam ka thënë, Allahu i Madhëruar e ka bërë haram zjarrin atij personi i cili thot la ilaha illallah, domethënë e njëson Allahun, yebtaghi bidhalika wajha Allah, e thotë lëgjeje me sinqeritet për Allahun e Madhëruar. Edhe kuptimi këtu është që ky person e shpreh me sinqeritet këtë fjalë, me fjalë dhe me vepra, sepse nuk ka mundësi që një person të jetë i sinqert në fjalën e tij që thot la ilaha illallah kur ai veprat e tij i bën për dikë tjetër veç Allahut më dhëruar. Nuk ka mundësi kjo lëgjeje. As nuk mund të ekzistojë kjo lëgjeje në fen islame. Kështu që detyra e njerëzve është që ta adhurojnë vetëm Allahun më dhëruar, të largohen nga shirku, nëse dëshirojnë të shpëtojnë nga zjarri i xhenemit. Edhe ky hadith i fundit tregon vlerën e madhe që ka tauhidi. Vlera e tij është e tillë që Allahu i Madhëruar për shkak të tauhidit ja bën haram zjarrin e njeriu. Nëse ai dëshiron të shpëtojë tek Allahu subhanahu wa taala, nus Allahu i Madhëruar na dhuroj tauhidin e pastër.
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Gjithashtu, një për argumenteve që tregon vlerën e madhe që ka tauhidi është njësimi i Allahut madhëruar është hadith që transmeton Imam Ahmedi nga Abdullah ibn Amr ibn al-As se profeti sallallahu alaihi wasallam ka thënë: Nuhu alayhi salatu wassalam i tha djalit të tij kur ishte në momentet e vdekjes, të urdhëroj që të thuash fjalën la ilaha illallah, po sepse 7 qiejt edhe 7 tokat, sikur të vendosen në njërin anë të peshores, dhe të vendoset fjala la ilaha illallah në anën tjetër të peshores, do rëndonte më shumë fjala la ilaha illallah. Hadithin e ka saktuar Sheikh Albani. Ky hadith tregon që njësimi i Allahut është më i rëndë se gjithë universi. Njësimi i Allahut subhanahu wa taala është më i rëndë se gjithë universi, sepse në të vërtetë Allahu subhanahu wa taala është krijuesi i universit, edhe çdo gjë është pronë e tij, është në dorën e tij, në sundimin e tij, në urdhrin e tij, çfarë dëshiron ai bëhet, çfarë nuk dëshiron ai nuk bëhet. Për këtë arsye, vlera më e madhe është vlera e asaj fjale e cila ka të bëjë me hakun e tij përpara të gjithë krijesave të tij. Gjithashtu transmeton Imam Tirmidhiu nga Enesi se profeti sallallahu alaihi wasallam ka thënë Allahu i madhëruar në hadithin qudsi. Ky hadith tregon vlerën e madhe që ka tauhidi tek Allahu subhanahu wa taala. Thot o bir e Ademit, sikur ti të më vish mua me gjunafe sa toka, edhe më takon mua pa më bërë mua shok, unë do të të vi ty me falje sa më dështi e tokës gjithashtu. Transmeton Muslimi, hadith është i saktë. Ky hadith tregon vlerën e madhe që ka tauhidi, që ai person i cili e njeh Allahun dhe e ka shpëtuar veten e tij prej shirkut të madh, prej shirkut të vogël, prej shirkut të fshehtë, sa më i pastër ti prej shirkut, aq më afër është me faljen e Allahut. Dhe nëse një person bën gjunafe të tjera, por është larguar nga shirku, Allahu subhanahu wa taala do t'ia falë ato gjunafe të tij. Dhe kjo tregon vlerën e madhe që ka tauhidi, njësimi i Allahut subhanahu wa taala, njësimi i Allahut bëhet shkak që njeriu të falë gjunafet. Në të vërtetë, shumë prej muslimanëve të cilë janë njësues, edhe pse e kanë këtë njësim, ato do hyjnë në xhehenem. Pse? Kur Allahu i madhëruar ka thënë në këtë hadith qudsi, që ai person i cili vjen tek Allahu dhe pa i bërë ti shok, do të falë Allahu gjithë gjunafet, edhe sikur të ketë gjunafe së gjithë toka. Ndërkohë që do ketë shumë muslimanë që do hyjnë në xhehenem dhe pse janë njësues, edhe më pas do dalin nga xhenemi sepse kanë qenë njësues, do dalin do shpëtojnë në fund. Qëllimi këtu në hadith është që këta persona nuk janë si çdo lloj personi i cili bën gjunafe. Po këta kanë një lloj virtyti që ata janë larguar nga çdo lloj gjë që ka bënë me shirkun. Prandaj edhe ky hadith, sepse duket i thjeshtë, zbatimi i tij është nga gjëra më të vështira. Prandaj edhe fitoria e këtij personi është nga gjëra më të shtrenjta, që ti ia fal Allahu gjithë gjunafet. Kjo tregon që arritja e kësaj falje për Allahun e madhëruar nuk është e thjeshtë. Sepse shumë për muslimanët vërtet do hyjnë në xhenem, edhe pse janë njësues, edhe pse janë muslimanë. Se nuk ka se si të quhen musliman, por që ata nuk kanë njësim në Allahun e madhëruar, por ata nuk e kanë dhënë hakun e tauhidit siç duhet. Për këtë arsye ata nuk e meritojnë faljen e Allahut. Sepse po që ata do kishin tauhid, shpërblimi i madh që do u jepte Allahu për këtë tauhid do ishte aq i rëndë sa në peshore ai do peshonte më shumë se të gjitha gjunavet dhe sikur të ishin sa toka. Por në të vërtetë gjunafet e largon njeriu nga tauhidi. Për këtë arsye një person i cili bën shumë gjunafe nuk është çudi që ai sa shpejt të bjerë në shirk. Prandaj detyra e muslimanëve është të largohen nga të gjitha gjunafet, të largohen nga të gjitha gjunafet në bazë të mundësisë njerëzore që i ka dhënë Allahu i madhëruar njeriu, që të shpëtojnë nga ndëshkimi i Allahut subhanuhu teala dhe nga zemrimi i tij, dhe duhet që besimtari t'i lutet Allahut madhëruar që ta forcojë atë në tauhid, ta udhëzojë te ky tauhid, dhe ky është kuptimi i ajetit ihdinas siratal mustaqim, na udhëzon